Hans Peter Brigel do tjetë trajneri për fajsuset shqiptare. Ishtë lojtari komtarit Gjermane duke që ka pranuar ofertën e federatës tonë të futbolit për 170.000 euro për të ullur në stolin të cilin e la bosh italiani dosena. Brigel ishte i pari nga kandidatët e tjerë, i cili e erdi për bisedime në Tiran për para dy avësh. Në takimi që pati me presidentin e federatës Armando Duka, u diskutua rreth një kontrate e cila do të alitë Gjermanin dhe i në përfundim të ndeshjeve eliminatore. Zotit Duka ka patur një takim në Tiran edhe me kandidatin tjetër italianin Cabrini dhe ka biseduar në telefon me Rumunin Njenej, nërsa pritet zyrtarizimi i Hans Peter Brigel në stolin e kuqezive, do të ajdo drejtoj Shqiprin për 6 ndeshje dhe falko ose qëndrimi dhe Shqipri, për të pak të 181 dit, do të ketë avantajin që të privot nga pagimi taksave në Gjermani. Kjo e gjitha si pas ligjeve të shtetit Gjerman. Ndërko, Brigel do të filloj aventurën e ti me 2 ndeshje të për të vështira në Tiran, kundër Rusis dhe Irlandës. Për shdo fitore të arritur me këta kundër shtarë, ajdo të ketë një shpërblim për 20.000 dolarësh.